Reshit e burrës Savine po vështërsojnë qarkullimin në rrethin e Pukës, ndërko që ngricat kanë mbuluar thuaj se të gjithë veriun e vendit. Komuna e Ballës në Pukë mes ditën e kësaj të martë u bllokua, ndërko që mjaft me vështërsi qarkullimi bëhet në akset nacionale. Punonjësit e qarkullimit rrugor po monitorojnë situatën, ndërko që është bllokuar levizia e mjeteve të papajisur me zinxhir, thuaj se në të gjithë akset rrugore të veriut të vendit. Përdoruesit e rrugëve në rrethin e Pukës, edhe pse shpresuan se me ndryshimin e pushtetit do të ndryshonte edhe situata e mirëmbajtjes së rrugëve, një gjë e tillë të paktën deri tani nuk ka ndodhur. Rruga shumë keq, akull, nënësinë e madhe shumë, dhe vetëm shoh policinë e shtetit këtu si janë kryet detyrës. Kurse të tjerët, kush është mirëmbajtje, kush e pagun, domethënë rrugën, firmat, të gjitha si janë, asnjë firmë nuk duket dhe asnjë punëtor i mirëmbajtjes nuk duket të hedh asnjë lopatë rënë ose dhe. Firmat vetë kanë rruhemin se ato persona janë, por janë të vjedh për veti. Shtetu lë më punë, rruga është e papunueshme. Por ti fusin gjep, bëjnë vila në Tiranë, blejnë fër strada, makina shenë, na jena këtu. Pas kurja zgjash. Fushar s'puk, mirëmbajtja gjumë. Demokraci që shtu e ka. Këna kujtu se ndrej sistemi, po me qaj si kënë fuqi. Kush punën, mirëmbajtja, poshim në për kafe i gjanë, punëtor s'paguen, kush mërë masa me asë kry pas skorje. Nën prefekt i rrethit Marashkole, njëherit kryetari i shtabit e emergjencave, inspektoi sot segmentet rrugore, ndërkohë që ka paralajmëruar dhe masa për subjekte që nuk po zbatojnë kontratën në mirëmbajtjen e segmenteve rrugore. Çë dje, kur pothuajse ka filluar edhe dimri, ne kemi marrë takim me të gjitha subjektet që kanë lidhë kontratë për mirëmbajtjen e rrugave në të gjithë rrethin e Pukës, po ashtu edhe sot kemi komunikuar me të gjitha këto, ndërkohë që po shohim se disa nga këto subjekte juridike kanë fillu punën, kanë vënë disa mjete në segmente të ndryshme të rrethit të Pukës, ka edhe për atyre të cilat akoma nuk janë paraqitur në kryet detyrës. Nga momenti në moment pritet që të ketë segmente rrugore të bllokuara. Në tre njësi vendore të rrethit tonë ka mungesë energjisë elektrike për arsye të djegjes në transformatorin në stacionin e gropave. Burime nga komisariati i policisë së rrethit të Pukës bëjnë të ditur se po përgatiten procedime penale për mosveprim ndaj subjekteve që po shkelin kontratën për mirëmbajtjen e segmenteve rrugore, ndërkohë që në segmentet problematike është parë sot dhe kreu i komisariatit, kryekomisar Hamdi Shullani.